124 vjetë më parë, historia e popullit shqiptar mori një kthesë tjetër. Me pushke me pen, u mbrojtën interesat e Atdheut duke kundështuar perandori e duke ngritur zërin para fuqive të mëdha. Lidhja shqiptare e Prizrenit përbën një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë sonë, posaçërisht gjatë periudhës së rilindjes kombëtare, pa të cilën ndoshta shteti shqiptar do të formohej shumë më vonë, për të mos thënë nuk do të ekzistonte fare. Sepse është kaq e rëndësishme kjo ngjarje, janë disa arsye. E para është se ndodhi zgjimi kombëtar shqiptar dhe u krijua një elitë intelektuale shqiptare si rezultat i ndikimit të ideve iluministe europiane, të cilat përputheshin me fatin dhe përpjekjet e popujve për të krijuar shtetet e tyre kombëtare. Megjithatë, lidhja shqiptare Prizrenit edhe u themelua, por edhe funksionoi në rrethana shumë të vështira. Për të shtjelluar me saktësi dhe gjithanshëm periudhën e lidhjes shqiptare të Prizrenit, duhet analizuar rrethanat politike jo vetëm në Ballkan, por edhe ato politike e geostrategjike ndërkombëtare, duke u fokusuar në pjesën e Evropës, pastaj në kuadrin ballkanik, pretendimet e shteteve ballkanike dhe pozicionin e shqiptarëve në gjithë këto rrethana, sepse shqiptarët nuk ishin të vetëm dhe nuk mund të përcaktonin të vetëm të ardhmen e tyre dhe shirimin nga perandoria osmane. Duke u nisur nga ky fakt, duhet evidentuar ngjarjet më të rëndësishme, siç janë ngjarjet që formuan shtetet kombe. Shtetet kombëtare u formua dhe Gjermania në vitin 1870, edhe Italia në 1861 pa Romën, pastaj u bashkua dhe Roma në vitin 1871 dhe u krijuan si shtete kombëtare nga principatat shumta dhe të vogla, u krijuan si shtete kombëtare dhe u futën në atë grupin e shteteve që përbënin fuqitë e mëdha. Mbi këto parime, edhe popujt ballkanik pretendonin që të krijonin shtetet e tyre kombëtare, mirë po kishin probleme për shkak se një pjesë e mirë e tyre ose ishin në marrëdhënie vasaliteti, ose ishin të pushtuar siç ishte rasti i shqiptarëve. Në këtë raport të forcave dhe pretendimeve të popujve të ndryshëm, duhet analizuar dhe pozicioni i Rusisë, sepse Rusia ishte një nga fuqitë kryesore që kishte interesat e saj sidomos në Ballkan dhe kishte partnerët e saj siç ishin malazezët dhe serbët dhe mundoi që për duke përfaqësuar dhe mbështetur interesat serbe dhe malazeze të siguronte një pozicion të fuqishëm geostrategjik, sidomos në atë që quaj rrugkryqi i botës që ishte pjesa e pellgut të Mesdheut. Dhe mbi këtë logjikë në vitin 1875 fillon kriza lindore. Kriza lindore implikon të gjithë popujt e Ballkanit dhe fillon si shkak pasoj e antagonizmave të popujve të Ballkanit me perandorinë osmane. Dhe popujt e Ballkanit, siç e thash, mbështeten nga perandoria ruse, e cila i nxit dhe i ndihmon që të ngriten kundër perandorisë osmane, që ta shkatrojnë perandorinë dhe mbi atë shkatrim, po themi, të perandorisë, ato të ndërtojnë perspektivën e tyre kombëtare dhe zgjerimin e shteteve të tyre. Në vitin 1876, popullësia e krishtere Bosnjë-Hercegovinës ngritet kundër perandorisë osmane, pastaj më vonë edhe Serbia dhe Mali i Zi qohen në kryengritje kundër osmanëve. Mirë për rrjedhat e luftës shkojnë në favor të perandorisë osmane dhe duke parë Rusia, e cila i nxiti këta popuj në luftë kundër osmanëve që po e humnin luftën, atër i shpalli vet luftë perandorisë osmane. Dhe kështu u krijuan rrethana shumë të disfavorshme për paqen dhe stabilitetin e Evropës. Madje ushtria ruse përparon aq shpejt sa që e ka tandis ushtrinë osmane deri te portat e Stambollit. Dhe synimi i perandorisë ruse ishte edhe pushtimi i Stambollit, se Stambolli ishte kryeqyteti i perandorisë osmane, dhe në rast se binte Stambolli, atëherë do të binte e tërë perandoria osmane. Dhe me ramin e perandorisë osmane, Rusia do të realizonte interesat e saj në ato toka ku dikur sundoheshin nga perandoria osmane. Mirë po ka pas të një reagim ndërkombëtar, është Britania e Madhe, Gjermania, pastaj dhe Italia që nuk pajtohen me zgjerimin edhe me influencën e madhe të Rusisë. Madje britaniket
kërcnojnë Rusinë se në rast se kjo do të vazhdonte sulmet kundër trupave osmane dhe do të pretendonte ta pushtonte Stambolin, atëherë flota britanike do të reagonte duke sulmuar flotën ruse. Dhe kjo e bëri, pra ndikoi drejt për së drejti, presionin ndërkombëtar që Rusia të binte në një marrëveshje paqe me Perandorinë Osmane. Kjo marrëveshje e paqes quhet Traktati Shën Stefanit, e cila u nënshkrua në mars të vitit 1878. Kjo marrëveshje cënonte rënd interesat e Perandorisë Osmane dhe favorizonte njëkohësisht edhe rusët, por favorizonte edhe popujt të cilët kishin qenë në koalicion me Rusinë në luftë kundër Perandorisë Osmane. Kështu, si pas këti trakti, kriohej një Bulgari e madhe, zgjeroheshin Serbia e Malizi, sidomos mbi tokat shqiptare. Por fakti që na intereson më shumë neve është, në këtë marrëveshje cënohen në rande dhe interesat e popullit shqiptar, për shkak se si pas marrëveshjes ruso-turke të sankcionuar në traktatin e Shën Stefanit, shumica e territoreve shqiptare, ndashin e mes të Serbisë, Malit e Zi, po një pjesë të madhe të tyre i merrte dhe Bullgaria. Dhe duke parë Britania e Madhe, Gjermania, Italia, Franca, që zgjerimi i madh i ndikimit të Perandorisë Ruse do të cënonte rënd dhe interesat e tyre, atëherë propozuan që të mbahet një konferencë ndërkombëtare e paqes, e cila në histori njihet me emrin Kongresi i Berlinit. Para se të formohet dhe të filloj punimet të Kongresi i Berlinit, 3 ditë më përpara, dhe më thonë, formohet lidhja shqiptare e Prizrenit. Është një datë e fiksuar dhe qeshor vitit 1878. Natyrisht ka dhe mos pajtime, ka dhe diskutimin mes të studiuesve lidhur me datën e formimit të lidhje shqiptare të Prizrenit, për data 10 qeshor e vitit 1878, pothuaj se nga shumica e studiuesve që merren me këtë periudhë në linjës kombëtare janë pajtuar që kjo është data e formimit kuptimin formal të lidhjes shqiptare të Prizrenit, sepse lëvizje kryengritëse natyrisht që ka pas edhe më herët edhe pretendime. Dhe lidhja shqiptare e Prizrenit u formua me qëllim të mbrojtjes së territoreve, praktikisht gjeografisë shqiptare, të organizimit politik dhe të një projektimi lidhur me të ardhmen e popullit shqiptar, sidomos në rrethanat e reja të cilat e disfavorizonin perspektiven e shqiptarve. Megjithse aty u prishën disa pjesë të traktit, sidomos planin e një Bullgarie të madhe, prapse prap Serbisë dhe Malit e Zi u njeshin tokat shqiptare. Jo vetëm kaq, por edhe u lëshua Greqia për të kërkuar Epirin. Këto ngjarje u hapën sytë shqiptarve, të cilët vrapuan dhe i dolën përpara rrezikut. Duhet ta themi që brenda konceptit politik, pra në mesin e njerëzve që përbënin eliten në kuvendin themelues të lidhjes së Prizrenit, ishin shfaqur tre mendime politike, dy ishin më të theksuar, kurse njeri më ky pozicionimi i tretë një grupit njerëzve ishte më larg pamas. I pare ishte grupi politik pro-sultan, i cili mendonte që shqiptarët nuk duhet të ndajnë fatin e tyre nga Perandoria Osmane, duhet jenë pjesë e Perandorisë Osmane, duhet jenë pjesë e ushtrisë Osmane dhe duke përfaqësuar dhe duke mbrojtur interesat osmane, mbrohen edhe interesat e popullit shqiptar. Grupi tjetër ishte grupi autonomist, që perspektiven e shqiptarve e shite jashtë Perandorisë Osmane, mirë po fazat e shkëputjes së shqiptarve nga Perandoria Osmane i shifte si graduale, pra e shifte autonomin si fazë kaluse drejt pavarësisë së plot. Dhe gjithmonë këtë qëndrim ata e kanë arsytu me faktin që shumica e popujve ballkanik që po pretendonin pavarësinë kishin kalu në për fazën e autonomisë. Dhe ky ishte shembulli që shqiptarët pra kjo logjikë politike e ndeshte. E dyta, mendonin që në qovë se do të kërkonin pavarësinë e plot
nga Perandoria Osmane, ata nuk kishin ushtri të organizuar me të cilën do të mund që të mbronin kufit e tyre, sidomos në këtë kohë kur jugu ishte atakuar nga greket, pjesa verilindore dhe pjesa veriore nga serbet dhe nga malazezet. Dhe ishte një grupim tjetër që mendonte që fati shqiptarve duhet shkputej sa më parë prej Perandorisë Otomane dhe duhej që të kërkohej pavarësia e plotë në mënyrë që shqiptarët të mos kishin asnjë lloj lidhje me Perandorinë Otomane, po ky grupim ishte më i vogël. Perandoria Osmane mbështeste grupin e parë dhe ajo fillimisht nuk e pengoi formimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, duke pretenduar se përmes grupit sultanist ose pro-otoman nuk do të lejonte që të krijohej një lidhje me premisa kombëtare, por do të krijohej një lidhje islamike, që nënkuptonte se do të ishte e lidhur drejt për drejt me portën e lartë, përkatësisht qeverinë Osmane do të merrte urdhra nga ajo dhe do të mbronte interesat e Perandorisë Osmane në rajon. Në kuvendin e lidhjes shqiptare të Prizrenit janë shfaqur mos pajtueshmërit e para sa i takon grupimit parë dhe grupimit dytë, për shkak se për logjikën e avancuar të pjesëmarrësve të lidhjes së Prizrenit, që ishin të ndikuar nga idetë përparintare, idetë iluministe evropiane, ishte e papranueshme që shqiptarët, domethënë, të bënin përpjekje edhe politike, po edhe kryengritëse luftarake për interesat të Perandorisë Osmane. Pra ky grupim e kishte studiuar situatën mirë dhe mendonte që faza autonomisë do të ishte në këtë kohë më e mira për të kërkuar politikisht, sepse mund të kishte edhe përkraje ndërkombëtare për të avancuar pastaj në pavarësinë e plot. Dhe grupimi i tretë, duke parë të parin dhe dytin, natyrisht ka shfaq konceptin e vet lidhur me perspektivën shqiptare. Dhe të gjithë ta pjesëmarrës në kuvendin e lidhjes së Prizrenit, duke parë që në qoftë se do të betononin pozicionet e tyre, qëndrimet e tyre politike, atëherë do të dështon të formimi lidhjes së Prizrenit, i kanë lënë me një anë aspektet të cilat i kanë ndarë dhe janë afruar rreth aspekteve të cilat i kanë bashkuar. Dhe si mas një kompromisi, krijohet lidhja e Prizrenit dhe ndërkohë me funksionimin e saj praktik, ajo i merr tiparet kombëtare dhe shndërrohet në një organizat politiko-ushtarake me premisa krejtësisht kombëtare, sepse grupi prosultanist, dhe më thonë, u zvetnua, gradualisht u zbe, pra dhe humbi fuqin mrenda konceptit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Të mos harrojmë se në lidhjen shqiptare të Prizrenit ka pas pjesëmarrës edhe tribun njerëz përfaqësues, por që s'kan pas ndonjë lloj arsimimi. Dhe natyrisht ata kanë qenë lehtë manipulueshëm fillimisht nga administrata osmane dhe nga grupi prosultanist. Mirë, por ndërkohë janë bindur që mundësia më mirë është që t'i bashkohen grupit autonomist ose eventualisht edhe grupit që kërkonte pavarësinë e plot nga Perandoria Osmane. Sidoqoftë, u arrit një lloj kompromisi në mesin e kësaj, po themi, elite përfaqësuese dhe intelektuale, se jo të gjithë pjesëmarrësit, domethënë, kanë qenë në ndonjë nivel intelektual, dhe u vendosën disa parime. Ishin disa nga parimet të rëndësishme që u vendosën në kuvendin e lidhjes së Prizrenit. Me urgjentja ishte mbrojtja e kufive gjeografik dhe etnik të shqiptarve dhe të gjitha vilajeteve, Shkodrës, Kosovës, Janinës dhe Manastirit, sepse cënoheshin në rënd këto territore në të gjitha vilajetet. Ishte paksa e vështirë edhe organizimi praktik në terren, por që këtu duhet ta themi që tradita organizimeve shqiptare ka ndikuar shumë dhe ka ndihmuar në organizimin e forcave vullnetare të lidhjes shqiptare të Prizrenit për mbrojtjen e territoreve shqiptare. Vështërsit vijnë nga natyrat ndryshme, aspektet ndryshme. Një nga aspektet që mund kishte qenë penges, është fakti që një pjesë e shqiptarve kishin privilegje nga administrata osmane, ata që i shërbenin administratës osmane. A ishte edhe problemi religjioz, sepse populli shqiptar në përgjithësi nuk kishte në nivel të theksuar të emancipimit në kuptimin e përgjithshëm, dhe këtu
praktikisht ndërhynte edhe kisha greke, pastaj këtu ndërhynte edhe perandoria osmane për të mos i lejuar një bashkim forcash të shqiptarëve të besimit musliman me ata katolik dhe me ata ortodoks piles e mohonin ekzistencën e shqiptarëve në tërsi, duke identifikuar shqiptarët e besimit islam si turq, shqiptarët katolik si latin, kurse ortodoksit si greker edhe si slav. Dhe mohimi i komësis shqiptari, populli shqiptar dhe identifikimi i tyre mbi baza religioze, edhe fuste të përçarit e shqiptarët, por edhe lecënte punën e Greqisë, Serbisë dhe Malit Zi për të vendor edhe për të përdor edhe religionin për të acceptuar tokat shqiptare. Si do qoftë, në Kongresin e Berlinit u marrën vendime në disfavor të shqiptarëve. Mirë po, ishin më të reduktuara sesa në konferencen, sesa në marrëveshjen e paqes së Shën Stefanit. Dhe tashmë, me vendimet e Kongresit të Berlinit, e vun levizje dhe më shumë levizje në kombëtare shqiptare. Sepse Kongresi i Berlinit kishte vendosur që territoren e veri të Shqipërisë të shkëputeshin nga trungu kombëtar dhe të jepeshin malit të zi. Mali i zi kishte kërkuar pjesë veriore të tokave shqiptare. Serbia kishte kërkuar gjithë Kosovën, gjithë vilajetin e Kosovës, duke u thirrur kinsen e pseudo-argumente historike, me qenë se Serbia dikur e kishte mbajtur në mesjet të pushtuar Kosovën. Pastaj Serbia e mori Sandžakun e Nishit. Sandžaku i Nishit ishte territorialisht një pjesë jashtëzakonisht e madhe gati sa Kosova e sotme. Dhe në fund të vitit 1877 dhe në fillim të vitit 1878, shumë shqiptar nga Sandžaku i Nishit, pothuajse gjithë, u detyruan që të shpërngulishin, më saktë u dëbuan nga shtëpit e tyre, nga pronat e tyre, dhe ata erdhen në thellësi të vilajetit të Kosovës, dhe shumica u vendosën në rrafshin e Kosovës, dhe sot e tutje identifikohen me katundet e tyre, me mbiemër nga katundet e tyre, kurse pjesa tjetër në rrafshin e Dugagjinit identifikohen me mbiemër, Muaxhiri ose Muaxhiri. Pa kishte një fatkeqësi e madhe e shqiptarve që ja soli invazioni dhe forcimi pozicioneve serbe, malazeze me mbështetjen ruse. Përveç organizimit politik, forcat e lidhjes shqiptare të Prizrenit duaj të organizoheshin edhe ushtarakisht. Bi vendimet e lidhjes shqiptare të Prizrenit u ndërtua edhe parimi pjesëmarrjes në qytetat kryengritëse, një burr për shtëpi, dhe ky parim ndikoi drejt për drejt në masivizimin e luftës kryengritësve të shqiptarëve. Në anën tjetër, lidhja shqiptare e Prizrenit në ndërkohë krijoi edhe qeverinë e saj me drejtues qeverie Imer Prizrenin, pastaj formoi komisionet të cilat luanin rolin e ministrive, ndër më të rëndësishme ishte komisioni financave, pastaj komisioni i punëve të jashtme. Në komisionin e punëve të jashtme u emërua si drejtues Abdul Frashëri, i cili shquhej si një mendje e ndritur e kohës, i cili ishte shkolluar dhe ishte indikuar shumë nga idetë përparimtare evropiane. Dhe natyrisht është më rëndësi të thuhet që i ngarkuar nga lidhja shqiptare e Prizrenit, Abdyli bashkë me Mehmet Vrionin kanë ndërmarrë një ofenzivë diplomatike në qendrat kryesore të shteteve kryesore të botës. Këtë fushat ata e nisën mas pari në Stambol, duke arritur që të takonin ambasador dhe konsuj të shteteve të fuqishme të akredituar në perandorinë osmane, më saktësisht në Stambol, për të marrë miratimin e tyre dhe për të vazhduar pastaj misionin e tyre diplomatik. Natyrisht që perandoria osmane, qeveria e Stambolit, nuk u pajtua me misionin politik të lidhjes shqiptare të Prizrenit, u mundua që ta pengonte, i quante tradhtar të perandorisë ata shqiptarë të cilët bënin përpjekje për ta ndërtuar kauzën e tyre dhe për ta bërë të njohur në botë në mënyrë që të kenë përkraje nga civilizimi evropian perëndimor. Sidoqoftë nuk ja arritën që ta ndalonin misionin
e diplomatikle dhe lidhe shqiptare të Prizrenit. Avdyl Frashëri, bashkë me Mehmet Vrionin, vizituan qytetet kryesore të fuqive të mëdha. Vizituan Romën, në Romë takuan politikan italian dhe kërkuan nga italianet që atë pjesë po themi të borgjit që italianet e kishin ndaj arbrezhve në kohën e risorgjimentos italiane, rilindjes italiane, ishte koha që t'u akthenin me përkraje politike dhe diplomatike shqiptarve, për shkak se Avdyli ishte njës i shkëlqyshëm i rrethanave edhe i zhvillimeve dhe në Itali, dhe në kontakt me përfaqësuesit italian, ai ja u përmendte pjesëmarrjen e shumë arbrezhve në qytetet garibaldine, madje edhe Francesco Crispin, i cili kishte qenë një kohë dhe kryetari i parlamentit italian, ishte me origjinë shqiptare, pastaj elitë intelektuale ishte ndryshëm që kontribuan politikisht, kontribuan edhe ushtarakisht e tjerë. Si dhe qoftë, çarshet politike italiane shfaqin interes për ta njohur çështjen shqiptare. Mirë po nuk dha ndonjë përkrahje konkrete për misionarët e lidhje shqiptare të Prizrenit. Pastaj këta vizituan edhe Vjenën, Avdyli vizitoi edhe Vjenën, vizitoi edhe Parisin, vizitoi edhe Londrën. Madje në Londër ka takim edhe me ministrin e jashtëm, sekretarin e shtetit britanik, por britanikët nuk i pritën zyrtarisht. Por shfaqin interes për ta njohur këtë çështje. Dhe ministri i jashtëm britanik i kishte pritur delegacionin shqiptar në shtëpinë e tij. Dhe në kujtimet e tij ai thot prita dy zotrinë shqiptar që për nga mënyra se si i trajtonin edhe ngjarjet, po edhe interesat e tyre, ky popull domethënë meriton që të trajtohet me seriozitetin e duhur. Përjashtim nga vizitat e tyre ishte Rusia, për shkak se Rusia prej kohësh kishte shfaqur qendrim antishqiptar, pra nuk e përkrahte çështjen shqiptare, përkrahte pretendimet territoriale serbe dhe malazeze, po asesi nuk e përkrahte çështjen shqiptare. Avdyl Frashëri në asnjë nga vendet e kryeqytetit e fuqive të mëdha nuk mori përkraje konkrete, por rëndësishme ishte që kauza shqiptare u bën njohur në botë. Kërkesat e shqiptarëve tashmë ishin publike. Madje vizitës e Avdyl Frashërit, sidomos në Paris, i kanë dhënë një publicitet shumë të madh gazetat e kohës. Dhe Avdyli, duke qenë edhe njohës i disa gjuhëve të huaja, domethënë ja ka arritur që të depërtojë jo vetëm tek opinioni publik dhe diplomatik evropian, po edhe te opinioni publik, sepse kishte rëndësi që çështja shqiptare dhe sensibilizimi i saj të i kalonte për masat e një logjike dhe një konjunkture politike po të bëj i njohur në botë. Qeveria e përkohshme e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit arriti që të krijojë disa institucione, me tipare politike dhe juridike që i ngjanin shtetit, dhe duke parë perandoria osmane që situata po i delte jashtë kontrollit, atëherë filloi një presion të jashtëzakonshëm. Filloi të ndiqte krerët e lidhjes, por edhe të joshte. Kongresi i Berlinit ja njohu Plavën dhe Gucin në Malin Zi. Mirë po, dega lidhjes shqiptare në Bej dhe degët tjera të lidhjes shqiptare u organizuan dhe nuk lejuan që ushtria malazeze ta merrte Plavën dhe Gucin. Pastaj si variant kompenzimi për Plavën dhe Gucin, konferenca ambasadorëve në fakt Kongresi i Berlinit u andau Hotin, Grudën dhe Kelmendin. Mirë po ushtria lidhjes shqiptare të Prizrenit e mbrojtje edhe Hotin, Grudën dhe Kelmendin. Pastaj si kompenzim me ndërhyrën dhe presionin e Rusisë dhe kërkesën e Nikolës Malit Zi, u vendos që si kompenzim të jepe i qyteti i Ulqinit. Pse u vendosi të jepe i qyteti i Ulqinit? Për faktin se ushtria malazeze e vetme nuk ishte asnjë mundësi që të përballej me forcat kryengritse dhe qetat e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Prandaj duke marr Ulqinin, do t'i krijonte vetes lehtësira
sepse ashtu dhe ndodhi, kërkoi ndërhyrjen ndërkombëtare që forcat osmane dhe forcat ndërkombëtare të respektonin vendimet e marra në Kongresin e Berlinit dhe t'ja dorëzonin malit e zi qytetin e Ulqinit. Dhe pavarësisht se rezistencës e forcave të lidhë shqiptare të Prizrenit, me ndërhyrën e forcave ndërkombëtare dhe ndërhyrën e forcave të perandorisë osmane, u bë i mundur dorëzimi i qytetit të Ulqinit të malit të zi. Dhe në qoftë se i bëjmë një bilanc gjithë aktivitetit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, atëherë pavarësisht se lidhja nuk i arriti gjitha synimet që kishte, megjithatë dole në sipërfaqe përfaqësues siç ishte Ilias Pashë Dibra, Imer Prizreni, Abdyl Frashëri, Mehmet Vrioni e tjerë, dhe ka një karakteristikë këtu që është e çuditshme, por shumë pozitive për kohën. I arritën shqiptarët, pavarësisht niveleve të shtresave të shoqërisë shqiptare, pavarësisht krahinave prej nga venin, Toske, Geg, pavarësisht religionit që kishin, pavarësisht, sepse në lidhën e Prizrenit ka pas edhe përfaqësues të feve, të cilët në momentet kyçe kanë dhënë kontributin pozitiv të tyre. Do thonë, duhet ta shohim edhe nga këndvështrim siç ka pas përfaqësues të religionit, kryesisht Islam, të cilët me devotshmëri i kanë shërbyer perandorisë osmane dhe s'kan dashur që fati shqiptarëve të shkëputet nga perandoria osmane. Pastaj, është më rëndësi që kauza shqiptare u bë njohur në botë dhe ngjarjet historike nuk mund t'i shpjegojmë asnjëherë si të shkëputura prej njëra tjetrës. Pra baza e formimit të shtetit kombëtar shqiptar që u shpall në vitin 1912 duhet kërkohet të lidhja shqiptare e Prizrenit, sepse konturat, bazat kryesore u vun me këtë aktivitet politik edhe ushtarak që zgjati rreth 3 vjet nga vitin 1878 deri në vitin 1881. Kështu, kauza shqiptare nuk mund të mbahej e marginalizuar dhe propaganda e vendeve fqinje dhe perandorisë osmane ra, sepse në qytetrimet europiane, shqiptarët nuk identifikoheshin më mbi parimet religjioze, por në rend të parë identifikoheshin mbi parimin kombëtar, sepse treguan praktikisht duke organizuar në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit rreth interesave kombëtare. Aspekt tjetër i rëndësishëm është fakti që edhe perandoria osmane, por edhe shtetet balkanike, tani më kishin qartë që shqiptarët ishin futur në një rrugtim të kërkimit të perspektivës së tyre kombëtare dhe më nuk mund të shikoheshin vetëm si shprehje gjeografike, si territore që mund të pushtoheshin ose të mbaheshin të pushtuara, por që kjo ishte një lëvizje kombëtare e cila gradualisht po rritej edhe po ndërtoi. Dhe vetë fakti që në kohën e lidhjes së Prizrenit janë kërkuar dhe shkolla në gjuhën shqipe tregon për një logjik shumë të avancuar të elitës së kohës, pra në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Dhe pavarësisht, domethënë, përfundimit lidhjes shqiptare të Prizrenit, kjo ishte pjesa pozitive. Kurse ajo që ngelje e pa arritur, ishte fakti që nuk u arrit që të mbroshin të gjitha territoret shqiptare dhe nuk u arrit pretendimi i formatizuar politikisht në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit për pasjen e një shteti autonom. Pra nuk u arrit autonomia dhe nuk u arrit që të rrushin gjitha territoret shqiptare. Serbia e mori, si që thashme para, Sanxhakun e Nishit, Mali i Zi e mori, dhe më thonë, krahinën e Ulqin. Sa më shumë kohë që kalon dhe sa më shumë studime që bëhen për lidhjen shqiptare të Prizrenit, ajo del si organizatë shumë serioze dhe e fuqishme politike. Dhe njerëzit që ishin akteret kryesor të formimit dhe të funksionimit të lidhjes shqiptare të Prizrenit duhet të respektuar, sepse ishin njerëz elitar të cilët në një farë mënyre e ideuan edhe politikisht, por edhe e mbollën këtë ide në popull, sepse kjo kishte shumë rëndësi. Ideja lidhjes së Prizrenit, pasi si shtetit autonom, ruajtjes së territorit shqiptar,
Domthon ishte shumë e rëndësishme sepse njerëzit e kuptuan. Njerëzit pavarësisht se kanë mund të jenë analfabet dhe s'kan pas shkolla, megjithatë kanë pyet pse po luftohet, pse po mbrohet. Kush janë arsyet e formimit të Lidhjes së Prizrenit, çka kërkoi Abdul Bey në Londër, në Romën, në Berlin, në Paris, në vende tjera. Pse me Derezi merr Prizrenin, çka kërkon ky kryetari i qeverisë, kujt qeveria e tjera? Pra u mboll ideja e autonomisë dhe e pavarësisë, e cila rezultoi më vonë në vitin 1912 me shpallën e pavarësisë me 28 nëntor vitit 1912. Lidhja e Prizrenit hodhi kushtrimin e parë për bashkimin